Thot Omar ibn Salih, një prej nxënësve të Imam Ahmed ibn Hanbelit, thotë e kum pyet mësuesin tim Ahmedin, rahmetullahi alayh, me çka zbuten zamrat. Thotë më kçyri ai, kështu, e uli apet kokën, më kçyri thotë prap kështu, e uli kokën. Më kçyri thotë për zreti tha, o djali mirë, zamrat tha zbuten me ushqim halal. Allahu Akbar. Kur e lexova të nderuam vllazën, nëse këtë libër e kam lexuar edhe më herët, por po e përsërisja sot, unë edhe po mendoj, pse ka përmend Imam Ahmedi bash ushqimin halal, zamra me të zbut me ushqim halal. Allahu alem, na mendojmë që çka ka lidhje me ushqim. Jo, nuk është veç kur e ke qitë ti në sofër ushqimin halal. Është qëllimi deri sa sfidat i ke pas ti, kur ka ardhur që aty më bu halal. Sepse ti ke mujt me punu, me gjetë një punë që nuk o bash halal, me fitu shumë pare, e pak më shumë ndjatë, e pak në të majtë, e pak një dallavere vogël që ato e pak që do t'je ke nalë vetën. Ke mujt për një fjalë goje me alshu tjetërit, me amar një fitim të madhë për një, veç po mi thonë, po është original, banki së është që peshes është original, ti e nalë si ke thonë. Si ke thonë. Tjetëri a i shoku jut po fiton ma shumë se sa ti në biznes, a janë të bo dallavere, ti e ki mundësin ti penal vetën, se po donë me që bukën në shpe, halal, ti penal. Peshet që kam rinja i kolega jut i cili o konë ma i doptë se sa ti në shkollë, kam rinja ma shumë se ti, po vëzit kjerën ma të mirë, ka jup një propozita dhe po dele, po livdohet, po frujot ti kemet, sikur me fillu me akuzu vetë vetën, që bo me mu? Pse më rinja i? Po kër i analizan ti që kam rinja i, ti je i knaqen me qëton qëka? Allahu të ka caktu me halal. Prandaj ti e menon krejt që to sfida i kalon, që kur të vjen që ushqimi jëtë gjella ose buka në sofër, edhe ti e han halal, je i knaqen me halalin e Zotit, vallaj ka me tu zbut zamra. Dhe mon krejt që to sfida ti e tu i kalu për me prunë sofër halal.